Çuditshme, ja, kur i fisje lopë dhe në emër, si e kthenin kokën? Po, më i kafsha, ku ke emrin e vetë? Sa e thirë e lopën, ta të kthenin kokën. I thirë këtyre, s'kthen as kokë as gjë. I thirë kafsha dhe emër, janë shumë inteligjente. I thirë këtyre, e, të e së dushë. Për shembull, kur i merë, kur shkon në shtëpi, kur i qonë në shtëpi, se që kërë mendin e vetë. O Xhelon, kam pas një lopë, sa e thirë në emër e kthenin të kokën? A, unë ka marrë malë në prek lopën. Asë një ke fëtë një më tjesë mamë që lopë. Pare, ka një shkrit. Një që jetë shkrit a prek lopën. E kam një ku... Ka pas, në ndaja i me ka lopë. Kam vetëm kushin të shi. Vetë kushin ke? E keni, a? Pira se kam. E keni, a? Pa, po pëse mos me pasë fëshat për... Ku ke tokë, me e kullot lopën mirë. Sa mirë, Andrea. Ku s'ke tokë, qa dhe ka të lopën, s'ke ku ta lesh me kullot. Sa qefi kam pas lopën. E për lopa do kujdesit, a dinë me në t'ingë milisht jasë? Vetëm, po, kam mjellë 11 lopë ke ferma mamit e vogël, 11 vjeqë më dhinë në ndurët. Mami ka qenë fermë. A të regoj historiun ty me lopën, nuk e dija ta kam të regu ty, Andre? Kishim ne para 15 vitesh një lopë Ada. Edhe ta një unë doja që ta bëja mamin krenarë që kam mjellë lopën, se unë asjesht kam ditë me mjellë lopën. Po që a bëjo, marrë një tasë vogël e qëj motrën. I thej motrë, shko mjellë lopës e mami do bëhet krenare, që ti ke mësu me mjellë lopës. Po dhe ishim vogla, nuk dini mërë ti mësu mjellë lopës, shko motra ime, edhe e tërhe gjinin e parë më lopës. Tho të olisë, për nuk për delë qumë, të shonë, shtërë në goje shumë dhe të ishë. Edhe shko motra ime, sa fëqi ka ja, kap të dy gjitë, kështë e tërhesh, por lopa mu. Edhe gjumë e shkel motra ime nga këtu pjotorot 3 metra larkë. E fillot u qartë, o vdekësha unë për gjinë, në falot gjinë. E qajra, vje mami, që kini bo, gotësa ime, i radhe ka to pislishet e lopës. Qa, nuk je motra mirë, të thonë dhe tim qove mu aty. Mu edhe vinte me shesh, po edhe drunga mami, shupën mi stretë se kam qenë. Se s'kan majtë më lopë ato, ka vite. Jo, ka shumë vite, s'kan majtë lopë. Ondi me me lopë. Unë doja me lopë. S'ka më dhe në halë, se krejtë aty o bo rrugë komplet në tërtes. E, sasa, e di, s'ka dhe në për, da sakrificë lopë ata në bashkë, ta misë punoj njerëzit si më para. Të ngrije shumë gjest, të kulosësh lopën, të qosh barin. Do dhe teritor të ushjet lopës, nuk është dhe teritori, është dhe puna. Po kërë kemi jelë neje lopën që të gjunë me bisht, të zëtë të mërë. Lopën që kemi pas ne ku kam qenu në vogël, me të mami me ashtu mjelëta. Asi tjetër të shpis, po, si shëmsu me mamen. Po, bravo, ka shumë... Shëmsu me mamen, asi tjetër se lente mi mamru. Po, më cohët, përse më beni person nuk... Ka lopë që më kujtu përstej kur e therë, nësë u smura, jo, dhe do të rrunë e therë. I thash mame, asë një nga ato burat nuk për rëzonte, që të therë se nuk ullë të lopë, mame ullë, edhe që si kam full mame të therë, o mame shkoj të shajt atje, fun kopshtit, që zdonë të. Po? Si ka shajt mame pra të lopë. Dhe të do është kafsh për mu unë, me po lidha shpirtrifsh me i kafsh. Rëzotin, pra ne zdonë të hajt në herë mish heq. Më kujtohën në kafshët. Lopë dhe... Po, një lopë duhet kishtë e artë, ta kishim jelë, ta kishim kollatë, si dujmos disa personë.